Nën kryetari i Komisionit Parlamentar të mbikëqyrjes së financave publike Enver Haliti nga radhët e vetëvendosjes, tha se Ministria e Infrastrukturës deri tani ka paguar rreth 50 milion euro për Bechtel-Enkan, ndërsa punët shtesë nuk janë bërë nga kjo kompani në autostradën Arben Gjaferi. Çështja e 53 milionit të Bechtel-Enkas, e pashë që një farfurën e kjo është marrë si e mirë qenë, ka pas debate shumë rreth ish-ministrit dhe ministrit rreth kontratës, asaj kontratës që ka pas, do të thotë Ministria e Infrastrukturës me Bechtel-Enka, mirë për mbas të raportit auditimit shohim që kjo pagesë vetë se është në përfundim e sipër, do të thotë ka mbet një vlerë shumë e vogël. Është para po që të ndërtu në dy kyqe të reja, mirë po ne dim që ato kyqe endes janë ndërtu, ndërsa pagesa është bërë në vlerë për 53 milion, Marveshja realisht ka qenë 53 milion 100 mijë euro, ndërsa deri më tani janë pagu 48 milion 675 mijë euro. Ministri i Infrastrukturës Arban Abrashi nuk ishte në gjendje të përgjigje për këtë rast, por premtoj se do të përgadisi një përgjigje me shkrim. Jo, mundem më ardhë në menisjarim, ose me shkrim, ose çfarë do forë. Ok, është më interes. Specifike se është realisht, nuk ka po fshatë dy vite më parë. Po, 2018, po. Është shumë interes për ne si komision të dimë dhe për publikun ndërumirisë kështu që kishëm presim zyrtarisht. Po, po. Pa që ta më vendosë edhe juve në hamenje edhe vetëm, përse që i shqyqojmë letrat, i shqyqojmë kontratat, më sigurisht ka të bëjmë pu shtesë. Për këto marveshje kishtë një sqarim nga vetë Qërkin Morina nga zyra komtare auditimit. Në lidhe me këtë 53 milionëshin, tu është e sqarume se të bazun marveshje numër 028457 që në është nënshur mes Ministrisë dhe Konzorsionit Bechtel-Enka në datën 5 shtator 2018, këtu është gjatë afati i punimeve nga ana e vetë Ministrisë me kërkesën e Ministrisë për shkak se këta nuk kanë pas fundet njaftushme dhe çdo zgjatje afateve. Ata e kanë disa tarifa ndëshkuese, edhe që në total ata e kanë për llogaritë se janë 53 milion e 100 mijë. Marrveshja mes ministrisë edhe konsorciumit ka qenë që këto të bëhen në 12 kiste. Dhe prej tyne janë pagu 49 milion e 880 mijë, ndërsa pa pagu kanë metë edhe 4.400.000. Ndërsa deputeti nga Lëvizja Vetëvendosje Eman Rahmani kritikoi ish-ministrin e Infrastrukturës Pal Lekaj. Disa të gjetura të cilat janë në Ministrinë e Infrastrukturës dhe janë vërtet shqetësuese është ndër ministrit, sa kemi mundur të shohim deri tash me gjetjet më së shumti dhe më serioze në fakt, ku njëra nga pyetjet për juve është për shkak se ministri di që nuk është në burg, është deputet në kuvent, po sekretari du më i pyet a ka shku në burg ende ajo për shkak të shkeljeve të tilla ligjore dhe dëmtimit kaq të madh të buxhetit. Gjatë raportimit, ministri Abrashi tha se është e padrejtë të marrin përgjegjësitë e qeverisë së kaluar, derisa shtoi se kanë për obligim të zbatojnë rekomandimet e dala nga auditori. Vitin e kaluar me drejtë auditori ka kritiku për mos vjoshmërinë e tërën punë, por ne kemi adresu ato. Tash nuk flasim për struktura paralele, por për zyrtarë publik, cilëtve ne po i ndojmë detyra në kuadër mundësive edhe kërkesave që i kemi ne si ministri. Tash, ne si ministri, po jo vetëm ne, e tërë administrata në Kosovë, si vjetë është problem me trajtu vjoshmërinë e punë, shkaku i pandemisë. Deputetet e Komisionit të Mbikëqyrjes së Financave Publike shprehen interesim edhe për çështjen e homologimit të automjeteve. Tek çështjet A7-AT